Një anije ushtarake turke është ankoruar ditën e dielë në portin e Durrësit. TCG Kinaliada i ka dhënë mundësi të pasionuarve pazhdetarisë të njohin nga afër kapacitetet e këtij mjeti modern, por në të njëjtën kohë dhe të mësojnë më shumë nga ekipazhi për jetën dhe profesionet në det. Kanë qenë të shumtë kurioztarët që nga diela deri ditën e sotme kanë vizituar këtë anije ushtarake. TCG Kinaliada është anija e katërt dhe e fundit nga katër korvetat e klasit ADA, të cilat janë ndërtuar në emër të forcës detare turke nga komanda e kantierit detar të Stambollit në kuadër të programit Mirkem. Ndërkohë, ditën e sotme pritet që kjo anije të lërë portin e Durrësit.